Mjekut Tritankalo i ndodhur në vijën e parë të zjarrit në luftën kundër koronavirusit lëshon një tjetër apel teksa thot se duhet të dëgjohen vetëm këshillat e specialistëve. Me një artikulim të ashpër, ai është shprehur se politikanët që dëmtuan sistemin shëndetësor në vend, së paku duhet të heshtin. Epidemit kanë rënuar dhe e porronojnë në shtete e sisteme të tëra, ndaj duhet të jemi kurdoherë të përgatitur për të përballur me to. Jo dhe vetëm jo partitizmit, militantizmit dhe politikbërjes së pabukte asfiksuese të vendit. Po dhe vetëm po në çdo moment profesionalizmit, përkushtimit dhe humanizmit të mantelbardhëve, shkruan në rrjetin social Facebook mjeku infektivit Tritankalo. Sipas tij, politikanët janë rrënimtarë të shëndetësisë publike të pas 31 marsit 1991 të të dy krave të politikës. Ai shigjeton edhe ata që kanë drejtuar qendrën spitalore universitare Nën Tereza që prej vitit 1993, të cilët i quan as pak vizionar dhe se së paku duhet të heshtin në këto kohë covidiane. Kalo shkruan se ishin mediokriteti dhe partitizmi tyra ato që e dëmtuan në themel strukturën mirë funksionale në aspektin epidemiologjik dhe jo të të vetmit shërbim kombëtar të sëmundjeve infektive në Shqipëri, ato që njihej para viteve 1990 si spitali infektiv numër 4. Politikanët tanë në këto 30 vitet e fundit shpesh një lloj si edhe pulat e kanë futur shqepin e tyre në të njëjtin ushqim, duke prodhuar më pas politika jo të mbara, arombytëse dhe rënuese së paku për lëmin e përkujdesjes dhe ndjekjes së të sëmurve me sëmundje infektive, sektor në të cilin unë kontriboj që prej dy korriku të vitit 1981, shkruan Kalo. A i shton më tej se sot me ndërhyrjet që po bëhen, edhe pse disi të vonuara e të cilat duhen shquar më tej, shpreson se do të bëhet e mundshme që jo larkë në kohë të korrigjohen ato ndërhyrjet të gabuara, si dhe të bëhet e mundur që shërbimi kombëtar i sëmundjeve infektive të plotësohet me të gjithë infrastrukturën e nevojshme të funksionalitetit të tij.